Kryeministri britanik Rishi Sunak deklaroi të hënën se fluturimet e para drejt Ruandës, përmes të cilave do të dobohen emigrantët e palishëm, mund të fillojnë pas 10 ose 12 javësh. Ai premtoi se do të jap fund ngërçit parlamentar mbi këtë politikë për emigracionin, përpara zgjedhjeve të planifikuara më vonë gjatë vitit. Sunak i bëri komentet në një konferencë shtypi duke u drejtuar publikut, pasi javën e kaluar premtoi se parlamenti do të vijojë sesionin vjetor derisa legjislacioni të miratohet. Sunak synon kështu të dobojë azil kërkuesit në Ruanda në përpjekje për të mbajtur premtimin e bërë për të ndalur varkat me emigrant që mbërrin ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar. Mjaft është mjaft, tha Sunak, duke shtuar se avionët tregtar janë prenotuar tashmë për të transferuar azil kërkuesit. Ai refuzoi të jepte detaje të tjera kur u pyet nga gazetarët se cili është numri i personave që do të dobohen në muajt e ardhshëm. Ne jemi gati, planet janë gati dhe avionët do të nisen së shpejti. Asnjë gjykatë huaj nuk do të na ndalojë në këtë nismë, tha kryeministri. Drafti ka mbetur i bllokuar prej 2 muajsh pasi shkon para dhe mbrapa mes dy dhomave të parlamentit, me ato të lordëve që vazhdimisht ofrojnë amendamente që hidhen poshtë nga ajo e përfaqësuesve. Lordët nuk kanë pushtetin për ta rrëzuar draftin, por ata duhet të japin konsensusin e tyre përpara se ai të kthehet në ligj.